Kampioni në fuqi i futbollit kosovar Feroni Keli është kthyer fitores pas humbjes nga Prishtina në fundjavën që lan pas. Në kuadrë të javës së 7 të valës Superligës, Nikli ka fituar në udhëtim të tretë që me rezultat minimal 1-0 në ndeshjen e luetur në stadiumin Adem Jashari në praninë e pak shikuesve. Pas disa raseve të pakonkretizuar nga të dy anët vjen goli. Feroni Keli kalon në përsinë në minutën 27 me autogolin e Kujtim Kutllosit, për të cilën vendosit protestuan për pozicion jashtë loje. Deri në fund të pjesës së parë Nikli ka mundur të shënojë edhe golin e dytë për goditjen e Zekes së priti Manxholli. Në fillim të pjesës së dytë saktësisht në minutën e 50, Trepça shumë lehtë ka mundur të parazojë rezultatin, por tërthoresja ja mohoi golin Zabergjës. Pas 2 minutave Feroni Keli përgjigjet në të njëjtën mënyrë, duke qelluar shtyllën me mendorim Hotin, pas një pasimi të bukur që mori nga Zeka, e të cilin nuk mundi ta shndrojë në gol. Trepça provoi ta çojë golin e barazimit 10 minuta pa përfunduar ndeshja, por goditja Kutllosit shkoi jashtë. 3 minuta para fundit vendosit kërkuan penaltinë në këtë rast. Po i të njëtit mendim, nuk ishte dhe gjyqtari kryesor të Fik Maloku. Në fund Trepça 0 Feroni Keli 1. Pas ndeshjes dim trajneri i Trepçës që e drejtoi skuadrën, Fidaim Haxhiu, u shpreh se futbollistët e tjerë respektuan më shumë se sa duhet Feroni Kelin. Po jo, ne kisha thonë loja u vendos në pjesën e parë. Në pjesën e parë tepër respektuan kundërshtarin, domethënë ishte me një frikë. Dhe ato është zëj shumë mirë, do në letorë si që ka Feronik në zëmë, me në të shdrej dhe epe një pasë mirë, po nuk e kupte epe të mbrojtin time se asë letë e morën në gollë. Edhe ato vendos loja. Na i patëm në pjesën e por 2 rase 3, gjithë më rase më honë 3-2, ato nuk ishë fëtëzu. Dhe ma shumë nuk e na pozo. Një loj jo e mirë, jo një në pjesë por, kështë në pjesë 2 të në tuam, me hyrën e baliqet, shpetën këtë të njallë loja, të me morëm loj ma shumë në ndori, patëm në atë rastin, 2-3 rase, gjithë më rase, për du me thonë, po, mendoj se Feronikli u mbyll shumë mirë, nuk kena lëkë hapësina, më shumë më ka përcy, domthonë çdo sen ishte në anën e tyre, se kishin rezultatin. Ne të kohë duke më sulmuar dhe moru kontras, mos më morëm në gol, se ekip shumë e mirë kjo, domthonë Feronikli. Po prapse prap thëm nuk keni lojë jonja, siç kena lojë loj, 3 lojë më pas, nuk keni lojë jonja ashtu. Mund të mendoj edhe lodhja lejtorëve se një të ekip luti 3 lojë ran. Në anën tjetër ndjen trajneri Ramiz Dervishi, pasi ky është momenti ku Feroni Keli do të nisin sërit e fitoreve radhëzi. Po sepse një fitore e vështirë, mund të them se është fitore e merituar. Mendoj që ekipa tregoi karakter, u rikthye me një fitore pas një humbje të pamerituar me Prishtinën, besoj që tash etutja do të vazhdojmë vetëm me fitore. Realisht ne kemi pas lojë, ka mungu vetëm rezultati, nuk do të thotë që në ato lojë kur kemi humbur nuk kemi zhvilluar lojë mirë. Besoj që tash etutja do të vazhdojmë vetëm me fitore. Kjo ishte humbja 4 të Trepçës në këtë kampionat dhe ende nuk e ka shijuar fitoren dhe me 3 pikë në ditën e vendin e 11. Në anën tjetër Feroni Keli ka kaluar në pozitën e 4 me 12 pikë.